Një 35 vjeçar humbi jetën në një aksident rrugor pas ditën e kësaj të mërkurë në aksin Korç-Pogradec. Ngjarja ndodhi në afërsi të fshatit Bulgarec ku një kamion u përplas me një makinë tip Chevrolet. Nga goditja e fortë të dyja mjetet dolën nga rruga dhe u përmbysën. Si pasoi ndroi jetë shoferi i mjetit tip Chevrolet ndërsa u plagos pasagjeri që po udhëtonte me të. I plagosur ju dërgua drejt spitalit për ndihmë mjekësore. Ende nuk dihet shkaku i aksidentit, ndërsa një grup hetimor po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes.